Pas afro 11 muajsh pushime dhe basketbolit ju hap drita jeshile për rifillimin e aktiviteteve. Skuadrat janë rikthyer palestrave për të bërë përgatitjet e fundit në këtë prag sezon. Klubi Basketbollit Tirana në ndritimin e teknikut Erkand Karaj duket në formë të mirë dhe me ambicie të forta për të fituar. Po, ne kemi marrë pak me entuziazm, nga lajmi i mirë që ishte i shumë pritur, por të kujdesshëm. Me vërtet jemi entuziast, por jemi të kujdesshëm shumë, sepse pas gjitha sa pauze, frika dëmtimeve është frika kryesore. Objektivat e Tiranës, jo vetëm për këtë sezon, por gjithë sezonit është të jetë kampion. Pavarësisht, po themi, ulje ngriteve, synimi i saj i parë është që të jetë kampion. Kështu që edhe këtë vit, ajo është synimi. Ndërsa basketbolisti Gerti Shima beson se pavarësisht pandemisë, grupi është i kompletuar dhe do të arrijë çdo objektiv në fund të sezonit. U bë gati që nga momenti që morëm okejn për të rifilluar, po themi, kampionatin në fund të këtij muaji apo në fillim të muajit mars, filluan dhe ato stërvitjet, po themi, serioze për të normalisht për të kapur dhe formën apo edhe për të futur në ritëm, domethënë të lojës. Jemi po të një të lojtarë që kemi qenë këto 2-3 vitet e fundit dhe kjo do të jetë më lehtë për neve, domethënë në këtë rifillim kampionati jo normal. Shima foli dhe për ndeshjet e kombëtares të vlefshme për para eliminatore të Kupës së Botës. Luajmë edhe me vendasit e Kipërs, që është, po themi, ajo ndeshja derbi e jona, domethënë, këtu i kemi mundur ndeshjen e parë dhe një fitore atje do të thotë do të mbanim pozitën e tretë, që mund të jetë edhe masi dolëm nga objektivat për vend parë dhe vend dytë, mund të jetë vendi i tretë një piknisje, po themi, me një situatë të tillë nga ne po vim. Basketbolli u ndërpre më datën 9 mars të vitit të kaluar, ndërsa federata vendosi të mos shpallte asnjë fitues për sezonin që lan pas.